Qeveria miratoi rritjen e pensioneve për 600.000 pensionistë në bazë të indeksimit të çmimeve. Pensionet për këtë vit rriten me 1.6% dhe ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi tha se llogaritja është bërë mbi bazën e çmimeve të shportës së posaçme të mallrave dhe shërbimeve për pensionistët. Efektet financiare të këtij vendimi fillojnë nga data 1 gusht të këtij viti dhe fondi për këto është mbuluar krejtësisht nga buxheti i shtetit. Edhe këto pensione do të indeksohen me masën 1.6% si të gjithë pensionet e tjera. Këshilli i ministrave miratoi gjithashtu edhe dy vendime të tjera që shkojnë në drejtim të përmirësimit kritereve, rregullave dhe procedurave për përfitimin e pensionit. Më herët, ministri Klosi prezantoi 12 projektet e përzgjedhura të rinjve për të krijuar sipërmarrje sociale, që do thotë bashkëpunim midis Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe organizatave të ndryshme për të mbledhur fonde dhe për të krijuar këto sipërmarrje që kanë për qëllim ofrimin e kujdesit ndaj personave në nevojë.